Me në tormë Azrek Kaj. Provon këtë pasim, mjaft mirë për Julian Sheu, kjo gjua e gjenjë me 0. Fantastik asist. Një gol që vjen nga Stoli. Minuta e 46. Fantastik pasimi. Julian Sheu. Ai që realizon goli parë sezonal. 46 minuta lojë. Fantastik. Mazreka me atë pasim dy herë tentoi, por çfarë pasimi, çfarë topi i dha në 46 minuta. Shohim një herë tjetër. Lushkia Sheu për Mazrekain. Ndalet në momentin e parë, por më pas me të majtën. Dhe këtu e ka të lehtë Julian Sheu. Një me zero.